këtë dëshmum agimi edhe dy javë më vonë në aksionin tjetër që e kemë ndërmarrë, aty kodin luftë arakë ja kanë gjitë Phoenix. Të tërhiqemi aksioni është i suksesshëm. Njësia antiterroriste rajonale ushtrisë së qytetarëve të Kosovës në datë të 30 shtator 1998, duke filluar nga ora 10:10 deri në orën 14, ndërmori aksionin e kombinuar Phoenix kundër forcave policore ushtarake dhe paramilitare serbe,
në regionin e Bjeshkëve të Junikut. Në këtë aksion të suksesshëm u shkatruan tërsisht dy makina luftarake, u vranë të paktën 25 paramilitarë dhe oficerë serb. Qëllimi kryesor i aksionit ishte që të asgjësohet tërsisht bërthama komanduese e kompanisë frankeqe Zhalka. Ky aksion u arrit me sukses dhe pas një humbje në radhët tona. Pas asgjësimit të plot të Zhalkës, ju konfiskua sasi e madhe armatimit, pajisjeve moderne ushtarake si dhe dokumentacion që e provat për veprat kriminale të kësaj njësie paramilitare çetnike. Njësia antiterroriste rajonale ushtrisë çlirimtare të Kosovës si forcë goditse, sikur se edhe deri më tash do të sulmoj edhe aty ku armiku mendon se është më i sigurt. Forcat tona të shtrira në hapësirë të gjerë të Kosovës me organizim profesional dhe moral të lartë në radhët tona, në çdo kohë dhe në çdo vend do të godasin armikun pa mëshirë, duke ju përmbajtur rregullave ndërkombëtare të luftës. Të robruarit dhe të plagosurit kanë trajtim njerëzor sipas të gjitha kritereve të bazuara në konventat ndërkombëtare. Nostri comandante, brigada 1332, veniți antiteroriste, iată gaspet per revit, comandant Anton Ciuni. Luar luftar, ju përshëndes. Gati, stu! Vend, që stu! Hajde të dojë qene. Këtë për limësit, shpinën e këthy me nga tonë, po që dhe shakar të këtë të shumë. Me qita, me qita. Do të këmë dhe kishka. Se për jesh një pa, të asilë. Ndëruar, ushtar dhe pror, ju përshëndet! Vitore!